fight, you have to be young person, and with a certain age, you leave the job to somebody who's younger than you. Non interpretato il soldato come chi. In the end, what a soldier does is to help others, and the other soldier should not be interpreted as somebody who attacks, shoots, kills, but certainly the opposite of it. A soldier is somebody who gives a hand, somebody who helps people wherever he does to serve. In cui si va ad operare. Nuk më ka interesu qetësia Evropës, as paqja e Evropës. Më ka interesu që unë sa më shpejt të mund të vinë në Kosovë dhe çfarë do kontributi që të mund të dhanë atë kohë të jem afër. Things like Srebrenica you cannot allow to happen. So, that was one main reason why I came to Kosovo. Me të thanë sincerisht që më merë mali për uniform edhe atë shpesh. Soldier means you're ready to die.